Fushata elektorale dhe afrimi I zgjedhjeve të 25 prillit I kanë zeur gjakrat e simpatizantëve të forcave politike, asa demokratët dhe socialistët në kursionas 14 marsin, ditën e verës, përplasja mes mbështetësve u shëqërua me sharje dhe konfrontim fizik. Incidenti u shënua në qendër të Elbasanit, ndërsa kryeministri Rama dhe kryetari I Partisë Demokratike Basha u përplasën në distancë me vizitën në të njëjtën orë në këtë qytet. Ata nuk I kursyen akuzat në drejtim të njëri tjetrit. Gëzuar ditën e verës. Unë isha në një takim me familje, unë jo nuk I pash sepse unë isha në një takim me familjen e Elbasanit dhe po diskutonim edhe për bukurinë dhe shpresën që ngërthen dita e verës, dita e luleve, dita kur Pranvera e mposht dimrin, kur e mira e mposht keqen, kur shpresa e mposht frikën, dhe ndërkohë prandaj, pas takimit u punova pak, sepse më thanë që ndërkohë pati një incident, Shqipëria ka ndalë kold për 8 vite, nda juftojt më ndishni, dhe mos ndjekim agendën e dhunës. Unë nuk mund ndalim, sepse Shqipëria dhe Elbasanik janë ndalur mjaftushëm të 8 vite. Dhe një gjë duhet ju them, nuk mund në ndalë dhe nuk do të në ndalë më dhuna. Nuk mund në ndalë dhe nuk do të në ndalë më e keqa. Është ditë feste, është ditë shprese, është dita kur dielli do të fillojë të shndrisë. Do të shndrisë edhe më fort me 25 prill, kur bëhemi të gjithë bashkë për ndryshimin që pret Elbasanit dhe gjithë Shqipëria. Banditët e Elbasanit që njihen me emër dhe mbi emër dhe që sot shoqëronin kryeministrin Ikje. Me pistolet në brez shoqëronin kryeministrin Ikje. Ishte tentativa tyre për ta prishur festën e qytetit të Elbasanit. Nuk kemi armiq, nuk kemi arsye pse për te ballafaqimi dhe betejës politike në mjedisin shoqëror sillemi si njerëz, si qytetar. Kështu më thënë kjo përplasje, si që jemi të nëjë. Gjatë takimeve me qytetarët si Rama dhe Basha, nuk I shpëtuan premtimeve elektorale për investime, ndërsa ngjyrat e festës I zbehen jo pak me nota politike. Ndërkohë presidenti Meta urimin e bëri në rrjetet sociale, ku shkruan, pas një dimri të gjatë të vështirë, pranvera po vjen furishëm, gëzuar ditën e verës.